Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një takim në Athinë me shqiptarët që jetojnë atje. Ai ka kërkuar ndjes të gjithë emigrantëve për faktin që përfaqësia nuk ka shërbyer me dinjitetin e duhur, sidomos në rastin kur këto kohë situata ka qenë edhe më e vështirësuar. Mendoj që Albania and all the countries of the Shqipëria dhe të gjitha are in a very vendet e rajonit të Ballkanit perëndimor janë në një moment shumë të rëndësishëm historik midis një së shkuare që duan ta lënë pas krahëve dhe një së ardhmeje që ende nuk ka ardhur. Pra, për të qenë tërsisht të integruar në Bashkimin Evropian. An obvious thing while we see that the European Union has its own Kjo është struggles and diçka e dukshme. And it looks a bit like dhe duket sikur when they were happy together and ready to have more of them in the table, we were in a bad shape. Now that we are një lloj good shape, they are not happy. Mallkimi pra se kur ne ishim në formë jo të mirë, ata pra nuk u lëshën trojës tani që jemi në formë të mirë, ne janë ata në formë të keqe. But despite that, we don't have another alternative. Ne nuk kemi një only alternative is to be part alternative tjetër. E vetmja alternativë është të jemi pjesë e Bashkimit Evropian. Bigger, more powerful. Jo, sepse are asking it from us. Na e kërkojnë të miqt më të mëdhenj e më të fuqishëm. Por demand of our kids, of our next generation. Sepse kjo është një kërkesë fëmijëve tan. Perpetual dream of our e prezit fathers të ardhshëm është ëndra e përhershme e etërve tanë. We have embarked since a while në Ballkanin Perëndimor, qysh prej kohësh and mutual jemi përfshirë and it's a great në një believe that bashkëpunim, një paqtim and although we have dhe issues like mendoj që edhe pse ka and non-recognition çështje Serbia të tilla si çështja e Kosovës mos njohja nga Serbia ne kemi qenë në gjendje të ulemi e të diskutojmë të ardhmen tonë bashkë special time because we were hit as everyone else by this pandemic and dhe janë kohë veçanta sepse jemi goditur si të gjithë nga kjo pandemi